Miqtë e Reze Dielli, ku jemi sërish së bashku, edhe sot si gjithmonë direkt me hapësirat tona. Tani do të flasim për të bukurinë dhe si të qëndrosh erë dhe freskët me kalimin e viteve. Dhe në fakt, pikërisht në lidhje me këtë koncept ka shumë rëndësi produkte ose produktet që ne përdorim si në lëkurën tonë, në flokët dhe në të gjithë trupin tonë. Unë do të prezantoj me njëherë dy mikeshat të cilat na vijnë këtu në Reze Dielli dhe më pas ne do të flasim për argumentin në lidhje me produktet bio, siç janë ato më cilësoret. Kam ftuar zonjën Beli Cafi, faleminderit që jeni këtu. Ju në fakt jeni e njohur prej vitesh në fushën e parukerisë dhe më pas keni ngritur dhe institutin me emrin tuaj, apo jo? Po, është kënaqësi që jeni këtu sot. Përshëndetje. Ndërkohë kemi dhe zonjën Afertita Ferracaku, ne kemi kryer edhe tjetër bisedë me ju në lidhje me produktet e Herboristerim Argentina, ku ju tashmë bëni të mundur dhe hapjen e një shkolle mjaft cilësore që vjen direkt si licencë nga shteti italian, apo jo? Faleminderit që jeni këtu. Në fakt unë do doja që në fillim të ndjekim një material të shkurtër në lidhje me atë bisedë që ne kemi kryer një herë tjetër, në lidhje edhe me zotrin, i cili ne ka shoqëruar dhe na ka folur më gjatë për produktet e Herboristerim Argentina, dhe më pas ne do t'i zgjerojmë argumentet tona në lidhje me përdorimin dhe hapjen e shkollave, sigurisht edhe të teksteve të duhura për produktet cilësore. Ndjekim bashkë materialin. Atëherë, i ftuar i parë është zoti Aristide Artuzio, presidenti i Herboristeria Argentina, i cili vjen posaçërisht nga veriu i Italisë për të investuar në Shqipëri. Grazie di essere qua. Faleminderit që jeni këtu, faleminderit juve. Dua fillimisht i drejtohem zotit Aristide Artuzio për të na sqaruar pak në lidhje me faktin pse ka vendosur që të investojë në Shqipëri. Come che ha deciso di investire in Albania? Abbiamo deciso di investire in Albania soprattutto per la conoscenza di Afrodite, che abbiamo lavorato per parecchi anni addirittura in società nel settore cosmetico in Italia. Në fakt, fakti që vendosëm të bashkëpunonim me Shqipërinë është njohja me zonjën Afrodita dhe bashkëpunimi për shumë vite. Che noi vendiamo solo in Italia, è il primo paese in cui andiamo in esportazione l'Albania. Në fakt, produktet tona shiten në farmaci dhe kryesisht kemi punuar në Itali dhe vendi i parë pra që ne po tentojmë të investojmë është Shqipëria. Në fakt ne kemi njohur shumë persona këtu që besojnë tek cilësia dhe tek efikasiteti i produkteve. Noi è un'azienda che anche in Italia ha un grosso successo. Është një aziendë që në Itali ka një sukses të madh. Le persone che adoperano il nostro genere di prodotti poi vanno a ricercarlo e lo ricomprano. Personat që provojnë produktet tona, pastaj i rikërkojnë që t'i ripërdorin përsëri ato. Qual è la particolarità dei vostri prodotti dell'Herboristeria Argentina? Che sono naturali, i loro componenti tutti naturali. Mund të themi disa produkte. I prodotti nostri sono tantissimi perché sono circa oltre 500 articoli. Però rreth 500 produkte. Quelli che così hanno una caratteristica che si può apprezzare subito. Ato produktet të cilat kanë karakteristika që mund të vlerësosh me njëherë janë. Il prodotto si chiama Benex ed è un gel freddo per le gambe. Është një produkt i parë, është një gel i ftohtë për këmbë dhe quhet Benex. L'artiglio del diavolo, che è una pomata. Është një pomadë artiglio del diavolo që quhet. Che serve per i dolori. Që shpërshërben për dhimbjet. Altro genere di prodotto può essere prodotti magari più cosmetici, tipo l'olio d'argan. Per shembull është dhe vaji i arganit, po të kalojmë tek produktet që janë më estetike. Jemi importuesit më mëdhenj nga Maroku të vajit arganit. E lo importiamo, poi lo lavoriamo e lo vendiamo sia puro che anche in cosmetica, come crema, come crema corpo. Ai merret si vaj në fakt dhe shitet edhe vaj i pastër, siç merret nga Maroku, por përzihet dhe me produkte të tjera si me kremra të ndryshme të tjerë. Diçka të veçantë pra për produktet të tjera. L'efficacia si vede subito nell'adoperarli. Noi puntiamo molto sulla qualità, perciò chi li adopera ha subito un risultato e così ha modo di apprezzarli e poterle comprare anche gli altri, quelli che magari non conosce. Në fakt ne i vëmë shumë theksin cilësisë. Them që përveç se në Itali dhe në Shqipëri, kjo përvojë pra të funksionojë mirë ashtu si në shtetin italian. Ku gjendet fabrika juaj në Itali? La nostra fabbrica
è a una decina di chilometri da Torino. 10 km larg nga Torino. Si chiama Poirino la città dove Quhet è qyteti situata. Poirino, është një qytet, pra, 10 km nga Torino. È uno stabilimento di circa 2000 metri. Është një stabiliment rreth 2000 metra katror. Ha 40 dipendenti interni. 40 punonjës, po. C'è il laboratorio interno di controllo qualità e di formulazione dei prodotti. Dhe është në brendësi të kësaj sipërfaqe që ne tham, është laboratori i brendshëm që bën kontrollin e produkteve, po. E di lì distribuiamo. Dhe nga atje, pastaj aty është pika e shpërndarjes. Diçka më tepër për të specifikuar aktivitetin që do të hap në Shqipëri. Tutto il marchio Erboristeria Magentina, i prodotti che abbiamo parlato adesso. Pra, të gjitha produktet e Erboristeria Magentina do të shpërndahen në farmaci dhe para farmaci. Oppure abbiamo degli oli da massaggio che vanno molto bene. Vajra massaggjues që përdoren me mjaft efikasitet. Uno che piace molto è l'olio delle fate, che è un olio molto rilassante, molto... Vaj i zanave që quhet është një vaj shumë relaksues per massaggio. Forse tutti gli altri prodotti li vedranno certo. Che abbiamo fatto sapere. Dei bambini però uno molto interessante che abbiamo inserito nella linea sono 2 prodotti per la detergenza. Janë dhe 2 produkte për detergjimin e lëkurës. Per lavare proprio il bucato dei bambini. Për të larë rrobat e fëmijëve, sepse produktet kimike mund t'japin alergjinë e lëkurën e fëmijës, ato që lahen rrobat. Abbiamo creato dei prodotti per la pulizia, per lavare i panni dei bambini in modo che siano naturali, che rimangano sulla pelle in modo naturale, che non diano problemi. Dhe janë produkte që nuk japin problemet e lëkura e fëmijës dhe lajnë në mënyrë naturale. Grazie molto per tutte le informazioni che vi ha dato e speriamo che tutto vada bene. Shpresojmë që gjithçka t'ju shkojë mirë dhe i falenderojmë. Ja, pra miq, ne kemi ndjekur pjesën më kryesore të bisedës, ku në fakt herën e parë kemi marrë informacione më tepër në lidhje me këto produkte të cilat janë tërësisht bimore, një gamë shumë më e madhe, rreth 500 produkte. Ndërkohë që tani në fakt do të flasim një çik për ndërthurjen, për hapjen dhe avancimin e hyrjes së këtyre produkteve dhe në shkollat shqiptare të bukurisë. Në fakt do të themi edhe një lidhje të ngushtë. Zonja Afërdita është diplomuar në shkollën e zonjës Beli në vitin 94 shumë herët dhe tani lind një bashkëpunim tjetër përsëri, apo jo? Ku po tentoni, ku po synoni tani me këtë ritakim? Me thënë të drejtën e Neida, në fillim, domethënë kemi shumë pak kohë, domethënë që u takuam dhe Afërdita kishte kërkuar Belin dhe erdhi ke puna ime atje dhe thash pse jo, kjo vajzë që 94-ën sapo kishte mbaruar, pse jo mos ta vazhdojmë bashkëpunimin, duke thënë dhe për idejtë e kësaj dhe estetika, sigurisht unë nuk e kam ekskluzive timen, gjithmonë kam punuar me metodikat italiane, do të thotë që një bashkëpunim do kishte interes të veçantë për të patur estetikën, me që Afërdita 20 vite në Itali, ka qenë edhe trajnuese e vajzave dhe grave italiane, dhe kjo bën që unë të isha më e bindur se kur, asnjëherë s'kam bërë bashkëpunim, po këtë radhë kam vendosur duke patur dhe eksperiencat e Afërditës që ka patur në Itali. Dhe them një kompletim i domosdoshëm, unë kisha manualin librin për flokët, që është ekskluzivi imi dhe jepet mësim me metodikën time, sot për sot është i vetmi libër në Shqipëri, ka dalë tjetri tani, dhe kurikulat që japun tashmë janë të njohura dhe me kurikulat e estetikës dhe pastaj dhe produktet e flokëve Vital Maxima që i kam dhe estetikën Erboristeria që italiani është ofruar shkollës dhe mendoj bashkëpunimi do jetë shumë i frytshëm. Këtë do të thotë edhe vetë Afërdita, se dhe Afërdita ka sjellë ca manuale të mësimdhënies. Po, do të sqaroheshim pak këto manuale, janë pjesë e teksteve. E mësimdhënies në Itali tek estetika, të pedagogëve italian, të cilët janë të gatshëm, pse jo të vinë dhe me bashkëpunimin tonë, ato do mund të vinë dhe ne kemi goxha interes, sepse jo gjithmonë mund të kemi atë standardin që kemi patur, po duhet të avancojmë më tutje, pse jo mos jemi në shkollat 2 vjeçare dhe 3 vjeçare, të cilat kurikulat tona konvertohen në universitet, përfundimisht në 3 vite, dhe kjo gjë është për herë të parë, jo sepse është unike e vetme, mund të jetë në bashkëpunim Shqipëri, ka edhe të tjera që janë unike në bashkëpunim me të tjerët, po me që unë ekskluzivisht kam flokët, dhe pse jo, Afërdita ka dhe estetikën. Afërdita, si po avanconi në lidhje me shkollën që ju keni ngritur,
keni fituar treg më tepër, le të themi, apo jo? Unë me një eksperiencë nga Italia, ku atje me shkollën që i bana në Shqipëri në 94-ën, kam bale 3 vite shkollë vetëm për estetiken, kam pas qendra estetike, kena hapë në bashkë me këtë kompaninë e madhe, jena në bashkëpunim me shkollat estetike në Itali. Unë jam e specializuar ma shumë tek estetika, edhe nga që Beli është një në të parat në Shqipëri, unë e kisha njoftun, edhe me kohën që kalaj gjatë viteve, Beli është shumë e njoftun. E kërkova se Shqipëria vetë tregu me i ba bashkë parukerinë dhe estetiken. Ecin më mirë të dyja paralel. Kena marrë një ambient për i 300 metra katrore, e kena gadi, të presim që të fillojmë me një punë shumë bukur, me komplet me projektet si kur janë në Itali. Çfarë do të përfshi gjithë kjo sipërmarrje? Atëherë, sipërmarrja ka shkollë për estetik nga fillimi gjithë vajzave, edhe me pak komplet sikur në Itali, me skedat e klientit. Si funksionon atje? Shikoj që ju keni një sked personale të klientit, kështu çdo funksionon edhe këtu? Ka një sked klienti ku ne do të njohim klientit të çfarë han, me çfarë ushqet, me si e ka jetën për çdo ditë, elemente të rëndësishme që ndikojnë. Po, edhe çdo klient ka të skedën e vet, edhe kur vjen herën tjetër ne dim se çfarë do të përgatisim për mi ba për trajtimet e trupit, trajtimet e fytyrës, për të gjitha. Po shkolla do të funksionojë për momentin në Tiranë? Në Tiranë, po. Në Tiranë për momentin, po. Çfarë do të përmbajë? Unë shoh për shembull që këto tekste që keni janë voluminoze dhe duket një përvojë ndërkombëtare. Sigurisht. Është shumë e mushun, si jo vetëm i trajtim fytyrët, ose do të fillojmë nga fytyra, nga lkura, nga thellësia, që si vinë problematiket e vogla. Jena të lidhur bashkë me ata që me italianët atje, me shkollat estetike që vinë bashkëpunojnë bashkë me ata, vinë her pas herë japin leksionet. Ata vajzat mund shkojnë me ba eksperjenca dhe direkt të shkollat aty të njësuara. Po. Sigurisht që gjithçka do të bëhet me produktet gjitha produktet bio të herboristerisë në Argentinë, ashtu edhe tek estetika. Keni parë, le të flasi edhe Beli, në fakt, sepse duke qenë se ju keni një përvojë të gjatë, mund të thoni ndryshimet që keni parë në produktet që mund të jenë përdorur deri dje dhe si kanë avancuar aq më tepër te këto bimore, çfarë përparësish kanë, çfarë ndryshimi shikonin në përdorimin e tyre? Tashmë Enida, pa dashur të themi se ekziston ajo ideja që se sot tregu të ofron çdo gjë. Tregu ofron çdo gjë dhe pa dashur të themi që vërtet produktet, unë kam qenë gjithmonë për produkte organike, bimore. Si tek pjesa e flokëve, ashtu dhe tek pjesa e lëkurës. Dhe ky komunitet tashmë kupton se çdo njeri është bërë i mendshëm, hap televizorin, shikon internet, shikon efektet, nëse e blen dhe nuk i ka bërë atë efekt që ti ja ke rekomanduar, sot nuk e merr më, domethënë dështon në biznesin e vet. Dhe unë duke parë gamën e madhe që ofron dhe zotëria italiani këtu ke ne, mendoj që dhe unë po ashtu me Maxima që janë produkte shumë të mira cilësore, pse jo t'jetë një shërbim, një komuniteti, ndofta mund ta themi sepse dhe çmimet janë standarde, nuk janë shumë të shtrejta. Po kështu dhe studimet i kemi bërë një mujore, një vajzë që është parukier dhe estetiste, ka nevojë diçka më shumë, do paguaj vetëm një muaj. Salla është plot e madhe, do ketë praktika, do ketë aparatura, të cilat ofron shërbime për të mësuar. Pastaj kjo lloj skedës që përmendi dhe Afërdita është diçka krejt interesante, sepse ti nëse një person ka nevojë, ka rënë një floku, supozojmë, ne do të marrim komplet origjinën, nga i ka ardhur dhe çfarë ka përdorur. Se çfarë ka përdorur. Në moment që unë i kam shërbyer, i kam dhënë diçka që duhet t'ia kurojmë flokët dhe lëkurën në rastin tjetër, pse jo ajo nëse s'ka efektin, atëherë do të thotë që ti nuk e realizuar një gjë që je përballë një klienti. Po jo gjithmonë të vi dhe sepse ka një vlerë monetare paguan dhe ka kosto. Normalisht ne mendojmë që të bëjmë shërbime cilësore deri në atë pikë që dhe klientët mos të rëndohen. Dhe t'jeni në një shërbim cilësor. Kjo është ideja. Përsa i përket shkollës, kanë filluar kërkesat, si është interesimi në lidhje me gjithë të punë që ju po ngrini, sepse bëhet fjala për dimensione jo të një shkolle normale të zakonshme, siç jemi mësuar të shohim me sipërfaqe të vogla, sepse ju keni mbështetje edhe produktet tuaja, apo jo?
Atëherë unë kam ardhur me idenë që këtu të bëjmë një shkollë sigurisht nëpër Itali. Nuk ka shkollë si funksionon atje, sepse atje nuk janë shkollat me shumë të vogla, një dyqan i vogël aty bëjnë edhe kurse, ne keni hapësirat që vajzat kur vinë të jenë tamam me kushte edhe me të gjitha cilësitë e punës së më gjitha. Ne kena filluar disa regjistrime me kurse të lira, sepse vetë koha jena në janar për shkollën, po që njihen vitin tjetër e kanë si bonus për këtë pjesë që e bajnë në këtë vit. A ka interesim? Janë regjistru disa vajza. Jam shumë e kënaqur. Sapo kanë filluar fletbalosje, të organizimi, sallat e praktikës. Është një standard goxha interesant që të gjithë ata që na ndjekin tani do ta kuptojnë, se besoj çdo njeri që shikon tani dhe pamjet, do jemi të kompletuar, nuk do kemi kurse fillestare, po dhe të avancuara, pse jo? Të avancuarat sigurisht kanë një kosto tjetër, nëse ti do diçka më shumë në teknikat profesionale, supozoj, në formën e masterit, tek estetika nuk mund të përmendim çmime tashmë për efekte tjera, por janë një kosto shumë e lartë për të marrur një 3 vjeçare estetik ose 3 vjeçare për flokë. Por në Shqipëri ka ardhur momenti, pse jo, që ne të bëjmë dhe këtë, të jemi një standard ndryshe, dhe unë jam shumë e fuqishme në kuptimin e asaj, sepse dhe afërdita duke patur idejtë e mësimdhënies atje dhe idejtë e mësimdhënies çfarë kërkon tregu ynë këtu, do jetë një gjë shumë e mirë. Ne kemi ofruar dhe komunave, bashkive, kanë ardhur në ofruar shumë vetë që të bëjnë dhe trajnime të grave në nevojë, të cilët kanë një vlerë krejt tjetër dhe një çmim krejt, mund ta themi një çmim të përballueshëm që do t'i bëjë një shërbim këtij lloji komuniteti. Kam dëgjuar diçka edhe për tregun e Kosovës, nëse gaboj apo jo? Po. Bashkë me Zojen Beli, ne kena shkuar ka me njohuritë e saj. Kena shku në Kosovë, kena pa dhe zotërit atje dojnë të bashkëpunojnë me ne me hapë atje shkollë estetikë. Pra dhe në hapësirat mbar shqiptare, le të themi, ti kalojmë kufit aktual të Shqipërisë. Përsa i përket rezultateve, vajzat të gratë shqiptare, por të djemtë, sepse të djemtë të trajtohen jo pak këtu tek ne, ka hyrë si kulturë prej kohësh, kanë filluar të kuptojnë rezultatet e këtyre produkteve bimore dhe të bëjnë diferencën se ç'është bimore dhe ç'është industriale. Janë hapat e para, po rezultati shifet kur kthehet edhe herë klienti, kështu kanë filluar të u kthyer dhe jena shumë të kënaqur. Do të thënë ka ardhur për herë të dytë. Edhe shkolla që ne do të përgatisim vajzat, edhe kush dhe me ikë me punu jashtë, paktën është të përgatitën komplet me statin, sikur janë në Itali ose në gjithë vendet. Programi është komplet nga Italia. Këto libra që ne kemi këtu, si mund t'i kategorizojmë? Shohim që ka të bëj pak, janë të ndara të gjitha, shoh dhe aspektin psikologjik, dhe ajo e padukshmja, le të themi. Po. Atëherë çdo program ka seancat e veta, ka shpjegimet e veta, nga depilimet, nga pastrimet e fytyrës, njoftja e dëpsimet e trupit. Pra dhe pajisjet janë të rëndësishme. Aparaturat i kena të gjithë të fundit që janë të njoftona në Itali. Do të shohim do shohim fakte se si do të punohet kur të fillojnë të bëjnë, se vetëm faktet japin rezultat. Në përvojën tuaj në Itali, pra rreth 20 vite, si ka rezultuar? Si keni parë të avancoj kjo gjë, të evoluar? Estetika atje është shumë më e njoftun se sa në Shqipëri. Sepse në Shqipëri janë mira shumë, po janë më të njoftura. E unë kam sa kena pas shumë se ne kena ikë në jashtë shtetit, mund të kuptojnë vetëm kush ka jetu atje. Sa kena shku, kush ka emigru, sa vështirësi është me arrit një farë, se normale edhe atje janë të mushura dhe ne kena hek shumë keq për me arrit ku kena arrit, se normale. Nuk ka qenë të lehtë hapat e para, po jam me bashkëpunimin e tyne kena ecë mirë. Në fakt gjë e rëndësishme që dhe biznesmeni italian, aq më tepër dhe zoti Aristide, nëse zgaboj, shfaqin interes për tregun shqiptar, se deri dje në fakt kanë ekzistuar dhe opinione që Shqipëria nuk përbën treg, por në fakt ja që përbë ka treg, për të mos folur edhe për tjetrën që mund të shfrytëzohet nga ana bimore, sepse ne kemi një natyrë të pasur me bim, të cilat mund të jenë pjesë e industrisë apo jo. Sigurisht, Enida, është një gjë shumë konkrete mund ta quaja, sepse produktet që janë në prodhim, sapo prodhohen, kanë një standard tjetër dhe tashmë nuk themi në tregun ton kemi sa dush produkte italiane,
por sa është siguria e tyre. Pra të qenit italiane nuk është garanci. Sa është siguria e tyre, se ne 91-shin, 92-shin kam shkuar, unë kam për herë të parë, por do të thotë që çdo gjë vjen në tregun tonë. Por sa e sigurt është, kur është data e prodhimit, kur e ka efektin ai produkt, sepse ne duke parë live atje që ato prodhohen dhe ne jemi pro këtyre gjërave të freskëta që ne nuk gabojmë edhe me klientin. Gjithashtu nuk do lë pa përmendur dhe një fakt tjetër të shkollës, do ketë edhe diçka të fundit sepse te kaluam minutazhin. Edhe kjo do të thonë ky bashkëpunimi do jetë goxha interesant dhe do jetë me interesin e përbashkët. Kjo është ideja. Të ofrohet parukeria dhe estetika me standardet më të larta që sot ekzistojnë. Unë shpresoj që shumë persona të interesuar të jenë kënaqur nga ajo që dëgjuan sot. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu dhe ju uroj shumë suksese në nismat tuaja dhe në profesionet tuaja. Faleminderit dhe gëzuar. Edhe ne ju falenderojmë. Faleminderit. Ju urojmë gjithë gëzuar vitin e ri. Faleminderit. Miqtë e mi dhe unë ju falenderoj shumë që qëndruat në të hapësirë tonën, ku folën për bukurinë, për estetikën dhe për parukerinë. Ju përshëndes këtu nga kjo hapësirë në Rezet Dielli.